Lezër dhe motra, miqë dhe dashamir dhe simpatizantë të BDSH-sh, ju gjatë jeta! Përjoni që në emrin tim dhe emrin tuaj të përshëndes kryeministrin e gjithë shqiptarëve të Maqedonisë, Zotrin Mendofaçi! Përshëndetje shkupi! Kusovat kanë ikur se kanë ardhur shqiponjat! Punovakia dhe rejrat e këtyre të BDSH-sh të integruarve në Beograd nuk paskan fund. Ka filluar me salata e dele, vazhduar me shemin e Jugoslavis, baruar dhe DJ Julia. Pa pik turpi, në zgërdhien në përbilbordet e tyre, në paguar me tjesën e popullit tonë. I pjesë zullumqarët, se i fitoni, se i festoni fitoret, kur ata sjellin vetëm humbje dhe poshtërsim për shqiptarët. Se, thua, se e ke shembur Jugoslavin, kur ti, bashk me këto tokmokat, nuk mund të shemish të dushoni. Si mund të bëshjeshti, pa pik të tupi, në përgrafit e mna, kur fëmijën të mërija, në në përgjaken, në përgjaken, e slavët në i në përgjaken. Nëse jemi të pasta! Ace! Dhe mikrofonën e prisha! Nëse jemi të pasta dhe të drejt, se e kërstoni popull në përvotime, dhe asë gratë shtatë zane nuk i kërsteni në përtubime. Nëse e keni purën halal, se bleni vota. Nga 10 vite rejna dhe prejtime, ju kanë gjelur vetëm letra e flajera, si dëshmi. Projekte në letra, kropa e loq e papunësi në Serov, Gazibar, në Dijon, në Qajel, në Dërvene Karshian, në të gjithë vendet, ku jetojnë shqiptarët, mjerim dhe vetëm mjerim. Lezër dhe motra, a e njihni Lulijën? Ajo me dimbi e emra, që e zriti Kumanovën e Lipkovën e Lojanin, që e qeli kufinin Lojan Miratoc, e qeli kufinin Stanqic Belanoc, dhe a qeli gojer plakut të Lojanit, i lumb goja të plakut. Oj Lulije, si shkon dere dere dhe kërkon votën e muslimanve? A ju ke të rëguar do njerë, se në najitë e hapta se ka ndru fejnë dhe në bënd të thire që edhe ne të ndrojmë fejnë e ti bashkan gjitemi. A ju këtë reguar të njerë këti populli se për shëndetje e jitë e preferuar ka qenë dhe është zdravo mamo. Të ndëruar, këtu sot jemi mledhur që fuqishëm të themi mjaftë zullumqarve. Partia Demokratike Shqiptare do të jetë buroje shqiptarve dhe garantë se shqiptarët do të jetojnë më mirë, se shqiptarët në qeverinë e ardhshme do të flasin shqip, se shqiptarëve do të kthehet digniteti dhe krenaria. Nga ky vend u japim fjalën e besën se ne nuk do t'i bëjmë dëm asnjë shqiptari. Me plot bindje ju ftoj që të dilni masovikisht me familjet tuaja të rrethoni amblemën kuqezi. Voto shqip, voto lumin bindje.